Rrugës Gjenqa, News 24. Zoti President, pak ditë më parë ju në ceremoninë e nderimit të erojit kombëtar Vasil Jaçi pas vdekjes, deklaruat se vendi duhet qiruar nga populli nga tirania dhe diktatura. Ju vërtet besoni se Shqipëria është nën tirani dhe diktatur, dhe nëse po, a do jeni ju të themi një Vasil Jaçi i dytë për të qiruar vendin nga tirania dhe diktatura? Faleminderit. Nuk jam këtu për t'ju përgjigjur komenteve tuaja. Mesazhet e mia kanë qenë tepër të qarta. Në kuadër të 75 vjetorit të çlirimit të Adheut, unë kam përzgjedhur dy figura që i konsideroj të jashtëzakonshme në historinë e Shqipërisë për të vlerësuar. Për te çdo aspekti ideologjik, sepse janë dy figura që i takojnë vetëm ideologjisë kombëtare dhe janë pjesë e pacënueshme krenarisë kombëtare të gjithë shqiptarëve. Mujo Qinaku, heroin e 7 prillit, dhe Vasil Jaçi, një tjetër figurë të jashtëzakonshme, i cili i dha mesazhet e tij shumë qartë, për shkak të atyre mesazheve që ka dhënë, qëndron në përjetësi. Kështu që këto aludimet e tjera janë një çështje e juaja. Unë si president jam krye të detyrës dhe kam bërë qartë që uroj më të mirën për gjitha zhvillimet në vend, po jo çdo gjë varet nga unë, pa e që varet nga unë, është e pakthyeshme. Ky institucion do të vazhdoj të jetë deri në 24 korrik 2022, kështjell e mbrojtjes kushtetutës dhe të sovranitetit të Republikës Shqipërisë, për aq sa ka mundësi presidenti i Republikës Shqipërisë. Kështu që kjo është një çështje e pa diskutueshme.